Ka zgjedhur agroturizmin Shega për promovimin e prodhimeve të fermerëve anë e Malit. Kryetarja Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, duke e përshëndetur të pranishmit, tha se kjo zonë është edhe model për zhvillimin e agroturizmit, ndaj ndjejmë një përgjegjësi më të madhe për të mbështetur fermerët. Administratori anës së Malit, Arben Ceni, kujtohet se është kthyer në tradit organizimi I panajireve të prodhimeve të zonës, të cilat kanë ndikuar në rritjen e tregut dhe sigurimin e më shumë të ardhurave për fermerët. Është viti I katërt që organizojmë këtë panajir, por si vetë kemi bërë fije pak si ndeshim, mund ta quajmë se si kemi dalë në terren, por përsëri më mërmendat do të na shkojë mirë. Sot këtë panajir ne e kemi quajtur edhe Festa Shegës, pasi është fruti më I mirë dhe më I vlefshëm për zonën tonë. Ahmet Sulejmani tregon se në fermën e tij prodhon mbi 25 prodhime të fruta perimeve. Edhe e rëndësishme është se si nga ana cilësore ashtu edhe sasiore ka njohur rritje. Ferma jame si kryesore kam serat, shegen, ullinin, agrumen përgjithësi. 25 artikuj I kam mërëna për mërëna fermës. Me këtë ferm jam mojnë kam dherë të ashti. Në gjithë familje dhe djebë tu I kam nuk më kanik, jam I gëzum, për këte jam I gëzum. Bujqësia këtu të mu si mjetë ka jetës, e kam pas sukses. Nga rreth 2500 familje që ka njësi administrative anë e Malit, së paku 800 prej tyre merren me kultivimin e shegës. Prodhimi tyre ka arritur deri në 3000 kuintal shega në vit, duke plotësuar kështu jo vetëm nevojat e tregut të Shkodrës, por edhe të disa njësive të prodhimit të lëngjeve në Tiranë.